Zhvillimi i teknologjisë me hapa të shpejtë ka bërë që me një iPad të thjeshtë apo dhe një celular të mësohësh në kohë reale se çfarë ndodh kudo nëpër botë. Madje fal kësaj teknologjie dhe mund të shohësh filma apo të lexosh libra elektronikisht. Por leximi i një libri bëhet dashuri e pazvendësueshme, veçanërisht për të apasionuarit pas librit. Këta të fundit, veçanërisht në stinën e verës, kanë kohë më të lirë për të lexuar. Por, vera të rreq rreth librit dhe ata të cilët në jetë kanë pasionet të tjera. Fal kohës së lirë dhe fal botimeve të reja të hedhura në treg në shtëpitë botuese, çdo ditë më tepër numri i lexuesve po shtohet në qytetin bregdetar. Këtë e konfirmon dhe librari Durahu, në të cilën televizioni Adrianet u ndal me kamerën e tij, administratorja Ramije Beleku. Sipas saj, vera po rezulton pozitive për sa i përket interesit të qytetarëve rreth librit. Shikojmë një lëvizje më të madhe të njerëzve, duke u afruar librit dhe duke u larguar nga celulari, gjë që është një fakt që neve na gëzon. Beleku shprehet se fëmijët mbeten të dashuruarit kryesor me librin, por këtë vit ka një shtim të numrit të lexuesve të rinj, të cilët të rriqen nga letërsia artistike, ajo psikologjike e filozofike. Kemi shumë lexues, në përgjithësi fëmijë, të cilët kanë më shumë dëshirë të afrohen tek libri, po gjithashtu kemi edhe të rinj. Të rinj që kanë dëshirë të lexojnë jo vetëm librin artistik, por libër psikologjik dhe libër filozofik. Gjë që tregon një hap pozitiv për librin. Si një njohëse e mirë e prurjeve të reja, zonja rekomandon dhe botimet më të fundit, të cilat shtëpitë botuese i sjellin këtë stin vere për lexuesit. Ka plot libra, ka ndalë libra të rinj, edhe për moshën e vogël të fëmijëve, si të botimet e LMG-s, Dituria ka nxjerr libra të rinj, Pegi gjithashtu libra të rinj, Bot Arti me shumë botime të reja, dhe Magjia e librit na ka sjell disa libra të rinj këto ditë për fëmijët e vegjël. Plus pasaj kemi dhe për të rriturit, ka dalë libri i tretë i 7 motrat, vjen këto ditë. Leximi i një libri, si një dritare që të ofron me të bukurën, të nxit fantazinë, krimtarinë, të bësh të kalosh kohën në mënyrë pozitive dhe që rrit nivelin intelektual të gjithsekujt, është apeli që vjen nga librari Durahu. Afrohu me librin. Vetë shpralosja e fletës së librit, aroma e librit, t'i jep një kënaqësi më të madhe se sa tabulati i celularit në dorë.